ora 16:00. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Deputeti Gjerman Michael Roth e quan të pa kuptim të që SBA-ja të vendos kushte për Kosovën në Këshillin e Evropës. Opozita thot se qeveria aktuale ka dëmtuar raportet me alatët ndërkombëtar, zgjedhjet ishte të domosdoshme. Në brigjet e gazës arri ndihma e parë humanitare pas paralajmërimit të OKB-s se vendi është në prag të zis së bukës. Boti sot kryesisht i vranët e temperatura me lartë 15 gradë Celsius. Nesër pritet të ketë rreshje shiu. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Ylli Leci, ndërsa redaktori edicionit Bajram Lani. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se në kohën kur kërcënimet e terrorizmit dhe agresionit në rajon janë në rritje, integrimi i Kosovës në institucionet euroatlantike është më i rëndësishëm se asnjëherë më parë për paqen, sigurinë dhe të drejtat e njerëzit në Ballkanin Perëndimor. Ai bëri komentet në shënimin e ditës së kombëtare të Irlandës, ku e cilësoi fuqizimin e marrëdhënieve dypalshe si një nga bekimet e vitit 2024. Kurti u shpreh veçanërisht mirënjohës e kryeministrit irlandez Leo Varadkar për mbështetjen e tij të zënshme për aplikimin e Kosovës për antarësimin në Këshillin e Evropës dhe në Bashkimin Evropian. Ambasada Amerikane ka publikuar fotografit dhe një përmbledhje të shkurtër të vizitës e emisarit special të SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në Kosovë. Duke përmendur vizitat e takimet që Escobar ka zhvilluar, ambasada thekson edhe një herë mbështetjen për Kosovën. Si që theksoj zëvëndës ndihmës sekretari Escobar, përderisa kemi disa sfida në marrëdhëniet tona dypalshe aktualisht, mbështetja jonë për popullin e Kosovës është e pa lëkundur, thuhet në postimin e ambasadës së SBA-s në Facebook. Gjatë qëndrimit në Kosovë, emisari amerikan përmendi kushtet e reja për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, duke theksuar shpronësimet në veri dhe themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Për këtë ai është kritikuar nga deputetët gjerman, të cilët kanë thënë se duhet të përfundojë qasja e pabalancuar ndaj Kosovës. Bajram Lani. Kryetari i Komitetit për punë të jashtme në Bundestagun gjerman Michael Roth ka kritikuar SBA-n se po i vendos ekstra kritere Kosovës për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Ai tha se kjo është krejtësisht e pakuptueshme dhe se duhet të përfundojë kjo qasje e pabalancuar ndaj Kosovës. Është krejtësisht e pakuptim që SBA-ja të vendos kushte shtesë për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Kjo qasje e pabalancuar e SBA-s ndaj Kosovës duhet të ndalet përfundimisht. Është e padrejtë. Këshilli i Evropës dhe shtetet e saj anëtare janë në ulse në shoferit, jo SBA-ja, ka shkruar në platformën X. Edhe deputet të tjerë gjermani kanë reaguar emisarit amerikan Gabriel Escobar një ditë më parë. Ishte deputeti Frank Schwabe, ai i cili i është drejtuar Escobarit lidhur me këtë çështje, duke thënë se për antarësimin e Kosovës vendos Këshilli si i pavarur. Ne do të vendosim mbi aplikimin e Kosovës për antarësim bazuar në rregullat dhe vlerat tona, ka shkruar Schwabe. Gjatë qëndrimit në Kosovë, emisari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar e quajti pozitiv vendimin e autoriteteve të Kosovës për t'ia regjistruar pronën manastirit të Deçanit, por tha se ky nuk është kushti i vetëm për antarësim në Këshillin e Evropës, nga se ky është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pikrisht qëndrimi i emisarit amerikan Gabriel Escobar gjatë vizitës në Kosovë ka shtyr opozitën që ta akuzoi qeverinë Kurti për dëmtim të raporteve të Kosovës me aleatët ndërkombëtar. Opozitarët thonë se zgjedhjet e parakoshme janë të domosdoshme pas konfrontimeve me ndërkombëtarët. Albulena Bytyqi. Qëndrimi i emisarit amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, gjatë vizitës në Kosovë, u komentua sot nga opozita në Kosovë, e cila po e konsideron se janë dëmtuar marrëdhëniet e Kosovës me aleatët ndërkombëtar. Madje ky po shihet edhe si moment që vendi të shkojë në zgjedhjet e parakoshme. Për nevojën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, foli për Radio Kosovën nën kryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku. Mbajtja sa më parë e zgjedhjeve parlamentare
në Republikën e Kosovës tashmë nuk është vetëm nevojë, nuk është vetëm kërkesë, është domosdoshmëri. Në një kohë kur bota po përballet me sfida të jashtëzakonshme anë këngë globit në Kosovë, fatkeqësisht ne udhëhiqemi nga një kast avanturierësh, të cilët kanë rënuar çdo raport të rëndësishëm dhe jetik të Republikës së Kosovës. Për mungesë të vizionit të qeverisë aktuale foli në një konferencë për media edhe deputeti i LDK-s Besian Mustafa. Ai theksoi se mesazhi i Escobarit, sikurse edhe i zyrtarëve të tjerë amerikan, është shumë i qartë. Zoti Escobar dhe gjithë zyrtarët amerikan kanë qenë të kujdesshëm të përçojnë mesazhin që mes dy popujve, pra popujt amerikan dhe popujt kosovar, marrëdhëniet vazhdojnë të jenë të shkëlqyera, por kjo qeveri, duke vepruar pa u koordinuar me qeverinë e partnerit më të rëndësishëm ndërkombëtar të Kosovës, pra Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, janë dëmtuar te masë marrëdhëniet në mes të dy qeverive, por jo në mes të dy popujve. Edhe kriu i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj i pyetur për qëndrimin e Skobarit dhe për raportet e Kosovës me SBA-n, foli me shqetësim për situatën e krijuar në vend, teksa prezantoi aderimin e kardiologut Gani Bajraktari në këtë subjekt politik. Kosova po zgjohet, intelektualët e Kosovës po zgjohen, po bashkohen të gjitha ata njerëz, burra e gra, që janë të shqetësuar me gjënat aktuale në vend, po i bashkojmë energjitë dhe përvojën, po e shenjë se Kosova si duhet njerëz me përvojë, njerëz që me CV të jashtëzakonshme që krenohet Kosova për ta. Kjo është ajo që duhet Kosovës nëse doni me bëni Kosovë ndryshe. Prandaj kemi punë ashtu siç e kemi, sepse kemi bën eksperiment. Ditë më parë, emisari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka thënë se aktualisht ka problem në komunikim me qeverinë Kurti dhe është problem që Kosova e ka me BE-n, NATO-n, Mbretërinë e Bashkuar dhe me shumë partner, përfshirë Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Gjatë qëndrimit në Kosovë, Escobar e quajti katastrofik dhe jo kompetent vendimin e autoriteteve të Kosovës për të zbatuar rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës që përcaktoi euron si valutë për kryerje të pagesave me paratë e gatshme. Banka Qendrore e Kosovës ja ka dërguar Bankës Popullore të Serbisë tri opsione se si mund të kryhen transferet e pagesave për qytetarët serb në Kosovë. Si që raporton portali Koha, BÇK ende nuk ka marrë përgjigje, ndërsa opsioni i parë është që Banka Popullore e Serbisë t'i dërgojë si transfer mjetet në euro te BÇK-ja e BÇK-ja t'i shpërndajë në për llogari bankare të përfituesve në euro. Opsioni i dytë është që Banka Popullore e Serbisë t'i dërgojë si transfer mjetet në euro te një bankë ndërkombëtare ku BÇK-ja ka llogari e më pas BÇK-ja i shpërndan në për llogari bankare te përfituesve në euro dhe opsioni i tretë kalon në nivel të bankave komerciale. Kujtojmë që të martën në Bruxelles do të takohen kryenegociatori i Kosovës dhe i Serbisë, ndërsa siç është paralajmëruar, temë diskutimi do të jetë edhe çështja e dinarit. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Lidhja Demokratike e Kosovës ka akuzuar qeverinë Kurti për numrin e lartë të kontratave njëburimore. Sipas LDK-s, dikasterët e ndryshme kanë dhënë 780 kontrata të tilla në vlerë prej 209 milion euro. Me këtë rast LDK-ja ka ftuar prokurorinë e shtetit që t'i hetojë këto kontrata. Edhe një raport nga Albulena Betyçi. Dy ditë pasi u debatua në kuvendin e Kosovës për kontratat njëburimore e ku nuk u arrit të miratohet rezoluta e propozuar nga LDK-ja për mungesë korumi. Zyrtarët e këtij subjekti opozitar dolën në konferencë për media ku akuzuan qeverinë për numër të lartë të kontratave njëburimore. Deputeti i LDK-s Besian Mustafa tha se këto janë kontrata ku nuk lejohet konkurenca e lirë dhe se negocimi bëhet në katërsy nga zyrtarët e ministrisë apo vetë ministrat dhe përfaqësuesit e kompanisë. Një trend që kemi vërejtur këto 3 vitet e fundit të kësaj qeverie që nga viti 2021 deri tash të tenderëve njëburimor apo thën kështu shkurtësisht shqip të tenderëve të negociuar në katër sy për të përfituar dostat e disa pushtetarëve në pushtet. Ligjërisht njihen si tender me procedura të negociuara pa publikim të njoftimit për kontratë. Gjatë periudës 2021-2024 deri sa po flasim, kemi 781 kontrata të tilla në vlerë prej 209 milion eurove. Burimi më i madh i kontratave njëburimore sipas antarit të kryesisë LDK-s Visar Azemi është Korporata Energjetike e Kosovës. Kjo masakër financiare ka ndodhur më të madhe në Korporatën Energjetike të Kosovës. Për ta kuptuar më mirë se këto kontrata njëburimore janë mekanizëm për hajnin nga ky pushtet, mjafton të shihni se nga 209
9 milion euro që janë vjedh në tendera me negocim, rreth 100 milion euro janë dhënë vetëm nga korporata energjetike e Kosovës. Pra gjysma e këtyre tenderve janë dhënë nga KEKU. Pra janë plot 106 kontrata një burimore. Me këtë rast, zyrtarët e LDK-s thanë se do t'i shkojnë deri në fund kësaj çështje dhe keqpërdoruesit do t'i dalin para drejtësisë. Prandaj LDK-ja ka ftuar prokurorinë e shtetit që t'i hetoj këto kontrata. Zyrtar të levizjes vetëvendosje kanë bërë sot homazhe në varrezat e Mitrovicës, ku para 20 vjetësh, gjatë trazirave të Marsit, mbetën të vrarë 3 fëmijë. Në një postim në Facebook, vetëvendosja thotë se për këtë ngjarje nuk u nda kur drejtësi, përkundër që ishte shkruar në raportin e prokurorit amerikan të UNMIK-ut Robert Dan. Vetëvendosje akuzon policinë e UNMIK-ut dhe KFOR-in për mos reagim, kur protestuesit pasor u gjuajtën me armë nga kriminal në pjesën veriore. Ministria e Ekonomisë Artan Rizvanolli ka dhënë detaje lidhur me ndërmarrjen korporata e ruajtjes e energjisë, e cila u themelua në mbledhjen e fundit të qeverisë. Ajo ka thënë se kjo korporat do të ketë në pronësi dhe do të menaxhojë 125 megawatt të kapacitetit të baterive të programit kompakt ndërmjet qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfaqësuar nga korporata e sfidave të mijëvjeçarit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar për përmirësim të cilësisë së ajrit në Prishtinë gjatë pasdites. Paradite kishte apeluar që personat e ndjeshëm të kenë kujdes nga se cilësia e ajrit ishte e ulët. Nga indeksi i cilësisë së ajrit me vlerë 60, tani sillet rreth 50 e që është më i shëndetshëm, ka njoftuar IKSHPK. Lajme nga bota. Në brigjet e Gazës kanë arritur ndihmat e para humanitare që janë shumë të rëndësishme, pasi OKB-ja paralajmëroi se ky vend është në prag të zisë së bukës. Ngarkesa që arriti të shtunën përmban ushqimet e nevojshme, sidomos për këtë periudhë të muajit të shenjtë të Ramazanit. Bajram Lani përsëri. Ngarkesa e parë me ndihmë humanitare ka zbritur në brigjet detare të Gazas. Ndihma humanitare shërbas përmes misionit World Central Kitchen po kryen mision në bashkëpunim me Emiratet e Bashkuara Arabe. Ngarkesa përmban 200 ton ushqim të nevojshëm për Gazën që OKB thotë se është në prag të zisë së bukës. Ngarkesa mbi rritje të shtunën në bordin e anijes bamirëse spanjolle Open Arms, ndërsa përmban ushqime të ndryshme si fasule, karrota, misër, orez, miell, vaj, krip e ushqime të tjera që janë shumë të rëndësishme sidomos gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, raporton BBC. Ndihmat ishin kontrolluar nga zyrtarët izraelit në portin e Kipros, ndërsa shënojnë fillimin e një hapi të rëndësishëm për të parë nëse rrugët detare janë më të efektshme se sa rrugët ajrore toksore për furnizimin me ndihmë. Në një deklaratë, World Central Kitchen tha se e gjithë ngarkesa u shkarkua dhe po përgatitet për shpërndarje në Gaza. Ekipet punuan gjatë gjithnatës për të zbritur ndihmat në tokë. Gaza nuk ka port funksional, kështu që një varkë u improvisuan nga ekipi i World Central Kitchen. Në një deklaratë, forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se trupat qenë vendosur për të siguruar bregun. Agjencitë ndihmës kanë akuzuar Izraelin për prengimin e furnizimeve me ndihmë, një akuzë mohuar me forcë nga zyrtarët e Izraelit. Ata thonë se Izraeli po lejon ndihmë përmes dy kalimeve në jug, ndërsa kanë fajsuar agjencitë ndihmës për dështimet logjistike. Pjesa më madhe e rripit të Gazës është shkatëruar gjatë operacioneve ushtarake izraelite që filluan pasi personat të armatosur të Hamasit sulmuan Izraelin jugor me 7 tetor, duke vrarë rreth 1200 persona dhe duke kapur 253 pengje. Më tepër se 31400 persona janë vrarë në Gaza, që atëherë thot Ministria e Shëndetësisë drejtuar nga Hamasi. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban mot kryesisht i vranët, temperatura më e lartë arriti në 15 gradë Celsius. Nesër, sipas të dhënave meteorologjike, do të mbaj mot i vranët dhe me reshe shiu. Temperatura pritet të sillet ndërmjet 3 dhe 11 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju falënderit për vëmendjen. Mirëmbrëmje.